Në vendin tonë, 1 në 10 fëmijë janë viktima të dhunës dhe nga cmimit seksual. Vetëm në harkun kohor të një viti, 67 fëmijë dhe adoleshent janë dhunuar, nga cmuar dhe shfrytëzuar për qëllime seksuale. Shifrat në rritje kanë angazhuar përfaqësues të shoqërisë civile dhe organizatave jo qeveritare të bashkohen në nismën Ne jemi një. Kjo lëvizje kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve në Shqipëri ka marrë edhe mbështetjen e presidentit Ilir Meta. Dhuna dhe shfrytëzimi seksual i fëmijëve është një ndër abuzimet më të rënda kriminale dhe mizore që mund të ndodhi në një shoqëri. Dhe të punojmë të gjithë së bashku për të zhvilluar politika më efikase parandaluese dhe dekurajuese ndaj këtij fenomeni, politika më efikase denoncuese në gjitha rastet kur për fat keq parandalimi nuk funksionon dhe mbi gjitha politika më të forta ndëshkuese. Rritja e ndëshkueshmërisë mendoj që është çelësi i suksesit për të ardhmen. Drejtori i CRCA në Shqipëri Altin Hazizaj nënvizoi se ne jemi një kërkon të çlirojë të gjithë shoqërinë shqiptare nga stereotipet që nuk lejon vajzat e djem të jenë të barabartë. Ne besojmë që Shqipëria sot është gati për të thënë ndal dhunën seksuale ndaj fëmijëve. Shoqëria shqiptare është mbrojtur me me mendime të gabuara për sa i përket të drejtave të barazisë vajzave. Kështu që në këtë aspekt është një luftë që neve kemi të përbashkët pra si shoqëri dhe së dyti, pa diskutim është një marrëdhënie ku sot vajzat vendosen në kontroll o të baballarëve të tyre, o të burrave apo bashkëshortëve apo të fejuarve të tyre. Pra, ky lloj mentaliteti i mban vajzat i detyron ato që të bëjnë prostitutën, të detyrojnë të bëjnë marrëdhënie me dhunë seksuale dhe mos tregojmë të gjitha. Krijimi i lëvizjes kombëtare u nxit nga rritja e rasteve të dhunës seksuale ndaj fëmijëve dhe në qëllimin e saj kërkon të përmirësojë dhe fuqizojë mekanizmat e mbrojtjes së fëmijëve dhe adoleshentëve, viktimat të dhunës seksuale dhe të shërbimeve ndaj tyre.